Një 60 vjeçar nga Dushku i Lushnjës është aksidentuar me zetor mëngjesin e kësaj të hënë. Recep Rasa është në gjendje të rëndë shëndetësore, pasi mjeti bujësor e zuri poshtë gjatë aksidentit në kodrën me ullishte në pronësi të tij. Ai kishte shkuar për të mbledhur ullin kur ndodhi aksidenti. Sipas bashkëfshatarve, të drejtosh mjetet bujësore duhet leje drejtimi e veçantë dhe eksperiencë. Përveç kësaj, rrugët e parcelave janë të rrezikshme, sepse janë të pasistemuara. Vjen edhe keqardhje, vjen edhe çudi, sepse ky qe ustaj vjetër, nuk është ustaj i ri, ka 30 vjet kush i punon me hekrat. Po e keqja në herë, mos e pas kismet. Se pozicion të për vështirë, nuk dhëtë kishte bërë të manovrim të rejtë. Unë punoj për vetë me zitor, me 10 herë. Por ama diçka i tregoj për këtë që jam bajtë të regu mjeti me frena me... Se po që jam bajtë të regu i rëzikshme është. Unë për vete e kam majtë kohën e në verit. Jo sot, kam bërë i vitë kursë këtë bërë pilot, jo zëtërist. I aksidentuar i është dërguar në Tiran për mjekim të specializuar, pasi ka marrë ndihmën e parë mjekësore në spitalin e Lushnjës. Mjekët pohojnë sa i ka dëmtime në të gjithë trupin. Ky nuk është rasti i parë i aksidenteve me mjetet bujësore në zonën e Myzeqes. Sipas policisë së qarkut fier, brenda këtij viti janë regjistruar 2 raste të rënda të aksidenteve me traktor.